Në këtë video, do të ndalemi shkurtimisht tek shpjegimi i dallimeve nëpërmjet hardware dhe software. Hardware kompjuterike është çdo pajisje fizike e përdorur në kompjuterin tuaj, ndërsa softueri është një përmbledhje kodesh të instaluara në hard drive-in e kompjuterit tuaj. Për ilustrim, nëse jeni duke ndjekur këtë video përmes kompjuterit tuaj, monitori që po përdorni për ta lexuar këtë tekst dhe mouse-i që po përdorni për të naviguar në internet janë pajisjet fizike kompjuterike. Ndërkohë, browseri i internetit që ju lejoj të vizitoni këtë faqe dhe sistemi operativ në bazë të cilit ky browser po operon njihet si software. I gjithë softueri shfrytëzon të paktën një pajisje hardware për të operuar. Për shembull, një lloj video e cila është software përdor procesorin e kompjuterit CPU, memorien RAM, hard drive-in dhe kartën video për të ushtruar funksionalitetin e saj. Softueri i përpunimit të tekstit, ndërkohë përdor procesorin e kompjuterit, memorien dhe hard drive-in për të krijuar dhe ruajtur dokumente. Në një kompjuter, hardware është ajo pjesë e tij që e bën kompjuterin të punojë. Një CPU e proceson informacionin dhe më tej, ky informacion mund të ruhet në RAM ose në një hard disk. Një kartë zanore mund t'i ushqejë me tinguj altoparlantët dhe një kartë video vë në dispozicion të monitorit imazhin. Të gjitha këto që përmendëm përbëjnë hardware. Në të njëjtin kompjuter mund të instalohet softueri dhe të lejojë një person të ndërveprojë me hardware. Një sistem operativ si Windows apo macOS përbën pikërisht atë që quajmë software. Ai siguron një ndërfaqje grafike për njerëzit që ta përdorin kompjuterin dhe softuerët e tjerë brenda kompjuterit. Pasi sistemi operativ të instalohet, atëherë do të mundësohet edhe instalimi i programeve shtesë, të cilat i mundësojnë një përdoruesi të ushtrojë funksione të specializuara, të tilla si krijimi i dokumenteve apo hedhja dhe arkivimi i fotografive.